Kupton, sepse këtu po su nxorën lekët që ju marrin shqiptarët. Ja u nxjesh nga fundët dhe nga fundët po them. Që dalin edhe fletën të madhe, kam bletë 4.5 herë më shumë. Ku i ke lekët? Ku i ke çuar? Nuk është nder të marrësh, nuk është merit të marrësh lekët. Merit është kur ti më merr sa më pak mua si qytetar dhe bën sa më shumë punë. Për shembull, meqense jemi ke taksat por edhe ke gjobat. Një moment, Genti, 10-ën ju lutem ndihmoni sepse ka shpjeguar kryetari i Bashkisë së Tiranës. Por ju që shqetësoheni që vendosen gjoba kur bëni shkeljet e shumëllojshme, por gjoba një formë takse dhe ajo në këtë rast, po e quajmë ja për çfarë destinohet. Ndjekim pak. Për ata inspektorë të IMT-s që është shumë kollaj të shash dikë